Be my lover, Lisa. You are very, very bonita. I love you. This is how I do. I like to see your beautiful eyes. I like to freshen me because it seems like ice. Your legs are so sexy. I am better than Alexi. I do sing for you. That I wanna fuck you at the right spot. You have beautiful shoulders. I am simple, not like them others. You are so educated. I try to read better me ba qefin vetit, të dashuroj si asnjë tjetër, edhe pse jam me thinja e të dukem i vjetër. Kam një kushëri që e ka emrin Fred. Ai është punëtor, askujt nuk ia dhet. Punon shumë e i kursen paret, edhe unë e dua se shpeshherë m'i ka hiq hallet. Asht i gjatë e asht alamet djalit, unë e dua sepse ia la dhe Fratit. Frati pretendon se është fetar, po ai e ka kot se ne s'jemi zagar, jemi burra, njerëz të Zotit, tamam të mirë si puna e kotit. Lisa i ke ballin, nuk di fjalë me përshkrua, për atë të dua e më pëlqen shumë mua. Ti krah i ke të hollë, e lëkurën të bukur, tamam si një bukur oborr, oborr që është me zbukurime. Dy tri herë fola me ty e fitove zemrën time. Je një shpi e mirë, Lisa, këtë ma kanë thanë. Unë dashuroj, du me ta fut të tanë. Jena gangsterja e jena të nyt, por kur vjen puna e nigjojmë fjalën e Zotit e kem lyp. Bajmë marrina për Zotin e dona, sepse është i madh e na dën si na bombona. Frikë ka gjithkush për me gabua, sepse Zoti rregulla ka dhënë me na mësua. Faleminderit Zotit, neve kena Fratin, që shkojmë urrfye, e ai na rrin gati. Na mëson të dielësh, ne në kishë, si me jetua e si me ken berish, me ken berish të fortë në karakter, sepse një njeri e kam kap në Kabzar, e kapa për shokun tim që kisha në klasë, sepse isha me ta e s'kisha tjetër shans. Ai u lirua e shumë u gëzua, por prap nuk ai nuk ka respekt për mua. Kështu kenka kjo jetë, të tjerët don ta hedhin, sepse nuk u intereson se të mirë e ke zellin e nuk i ban keq unë as rozi as kujt, sepse jena të vujtun. E jena të drujt. Stërvitena shumë neve në gym. Ai e ka ma të bukur trupin se trupin tim. Është brun, ka nishan në faqe, është elegant si Obrela Gaçe. Më don mua shumë më ka gëzua, sepse është i mirë, dhe tani ka durua, por prap njerëzit flasin keq për ta, sepse kjo botë ka armiq e na nuk bajmë za. Është mirë tjetrit me ja kallzu hakun, sepse nuk të respektojnë, njohin vetëm dajakun.